Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Shpëtoni nga infekcionet urinare, vetë me uj dhe limon, ja si ta përgatisni. Uj të cilit i ështuar limon është zgjidhja e pare për diqme, pas të zgjoj një numër të math njërës dishtë dhe ata e pinë si pjesë të rutinës të tyre të përdiqme. Shia në pred dhe tharë të ujt me limon do të rris nivelin tuaj të, të energjis dhe do t'ju ndihmoj të ndjeni më vigilend. Shumë njërës dhe kësojnë se përfitime që kanë pas t'i pin ujt me limon me stomakun bosh, mendojnë se i freskon dhe ujep energji dhe sigurisht që shumë anetjen. Me gjitha të, ka përfitime të tjera që uj me limon mund të ketë në trupin tuaj dhe qanërisht në fshik zën tuaj. Uj me limon mund të funksionoj së bashko me zakonet e tjera të jetës dhe të ushqyërit për të mbështetur shëndetin e fshik zës tuaj dhe kjo është arsye e mjaftueshme për të apirat të gjagjit ditës. Po ashtu mund të ndihmoj në parendalimin e zhvillimit të gurëve në veshka ose të përstëritura me kalimin e kohës. Pavarësisht këture përfitimeve, disa njërës mund të kene efekte të ansore ose të ndjenë stiklet në fshikë zënë shkaktuar nga formimi acidit. Në këto situatë është mirë të zëvëndëson limonin me sasi të përstachme të ujit. Infekcioni urinar dhe trajtimet naturale me përbërës të thjeshtë ju mund t'i trajtoni një infekcionet e kanaleve urinare duke përdorur dy përbërës të efektshëm dhe të thjesht. Si që të regojnë statistika, infekcionet e kanaleve urinare mund të jenë infekcioni dytë më i shpesht pas infekcioni të frymë marjes. Vetëm të e dirë në 10 milion njërës në shtetet e bashkuara vetëm, me shumitësën e rasteve janë gra, Rreth 50% e grave janë infektuar me infekcion të kanaleve urinare në një moment të jetës të tyre, gjë që në thelb do të thotë se ka mbi 8 milion takime mjekësore çdo vit. Simptomat fillojnë me nevojën e vizitave të shpeshta në banjë dhe ndjenjën e djegjes që keni në fshikës ose uretër. Mënyra juaj e parë për të trajtuar këtë problem duhet të jetë për të testuar terapit naturale. Duhet të jeni shumë të kujdeshëm dhe gjithmonë në përputhje me ta për të marrë rezultatet e dëshiruara. Këto terapi naturore janë shumë të lejta dhe të kuptueshme. Trajtimi infekcionit urinar me sodë buke Soda e bukës është një ilaqë shumë i fuqishëm kundër infekcionit, të kanalit urinar. Ajo neutralizon nivellet e acidit në urin dhe rrit procesin e rrimë këmbjes. Përveç kësaj, detoksifikon dhe pastron veshkat së bashku me shërimin e shpejt të organeve. Për të trajtuar infekcionet e kanaleve të urinës, duhet të përzjeni një gram sot buke në një gotë të filtruar me ujtë të pastër dhe pastaj pini një her në dit në stomak bosh. Ju gjithashtu mund të apini dy her në dit në stomak bosh duke përzirë gjus më luge qaj në vënd të një tërstije. Ko zjatja e këti trajtimi duhet të zjatë së paku një javë. Si do qoftë mund të mendoni të apërdor një atë pak më gjatë. Gjithashtu, soda e bukës ka një efekt shumë pozitiv në shëndetin e përgjithshëm. Trajtimi i infekcionit urinar me uthull molle Uthulla e mollës është gjithashtu një ilaqë natural për infekcionit e kanaleve urinare që duhet marë parasysh veçanërisht, është një eliksir i ashtë dhe zakonëshëm dhe i fuqishëm për shërimin dhe nëzitin e shëndetit. është një nga mjetet më të mira naturore antivirale, antifungale dhe antibakteriale në dispozicion. Ndihmon sistemin e tretjes për të krasuar me bakteret të dobishme. Vetëm shtoni një ose dy lukë, u thullmole në një gotë të filtruar dhe pastaj, pjenja të deri tre her në ditë 20 minuta, para ngrënjës tuaj. Nëse shia është shumë e hidhur ose e forë dhe ju donja të të ëmbël, vetëm shtoni një gram mjaltë, nga nga tjetër ju duhet të merë një tableta nëse keni një problem shien e saj, ju mund të merë një dirë sa të hiqë një plotësisht infekcionin. Dhimbje dhe digje gjatë urinimit ja mënyrat më efikase për të trajtuar infekcionet urinare. Infekcionit e traktit urinar mund të bëjnë procesin e urinimit, një proces kach natural, të duket si gjëa më e vështirë që keni bërë ndo njëherë. Kjo e gjitha për shkakt të ndjestis të dhimbjes dhe djegjes që mund të shkaktoj infekcioni. Për parës dhe të vraponi në farmaci për të filluar antibiotikët, provoni një nga këto metoda naturale, të cila do t'ju që të sëjnë dhimbjet brënda një kohë shumë të shkurëtër. Vitamina C Nëse jeni duke u përpjekur për të parendaluar një infekcion, marja e dozave të larta të vitaminës C mund t'ju vinë ndim. në dhim. Vitamina rrit aciditetin e urinës tuaj duke e bërë të vështirë për bakteret të shumohen. Pini sa më shumë lëngje. Rekomandohet të pini sa më shumë lëngje për të parendaluar infekcionet e traktit urinar. Lëngjën dihmoj në thithjën e baktereve duke parendaluar shikë zëntuaj të bëhet një teren ushqyës për këto të fundit. Sod buke Përzini një të katërtën lukë qaj sod buke në një fil ujë dhe pjeni. Alkaliniteti i përzirje supozohet Ta bëj urinën tue shumë alkaline, në mënyrë që bakterët të mos shumohen. Majdanoz Vendos një degë za majdanozi në një tengjere ku keni hedhur 3 gota uj dhe lëre një të zi për 6 minuta. Kulloni majdanozin dhe pje një uj si qaj. Si pas fondacionit kombëtar të veshkave një në 5 gra preken nga infekcionet urinare në një moment të jetës të tyre. Ky infekcion kryohet si pasoj një qregullimit të pëhashit natural të trupit. Për të mbajtur nën kontrol për hapjën e virusit dhe baktereve që shkaktojnë këtë infekcion, ne ju këshilojmë këtë recet dhe të përfitoni nga vetit alkaline të sodës të bukës. Ju duhet një lukë gjelle, sodë buke dhe 200 ml ujë tretën një sodë në uj dhe përzheni vazhdimisht dheri sa të lidhen. Pieni këtë pije dy her në dit për 3 dit resht. Infekcioni urinar do të zhduket brënda pak ditësh, ndërka që ju mund të zheni kamomil dhe të shpëlani në vëndin intim gjatë këtyre 3 ditëve sa her të urinoni. E garantuar që kështu do të zhduk një infekcionin urinarë pa ilache, pasi e luftoni i sti brënda organizmit ashtu edhe jashtë. Këto janë shkacet e infekcioneve urinare të këfemrat. Bajtja e urinës Nëse duhet të shkoni në tualet, duhet të shkoni, gjithë tjetër mund të presë, në të kondër të bakterit mund të ngeci në traktin urinar dhe të shkaktojnë infekcione. Dehidratimi Konsumimi e shumë t'i ujtë nuk shuan vetë metjen, por parendalonë, edhe zhvillimin e infekcioneve urinare gjatë muajve të nëzetë, kur shumica për jush nuk hidratohen mjaftueshëm, pra ndaj duhet të konsumoni shumë uj. Kontraceptivët Nëse ndryshoni pilulat për kontrolin e lindjes njohër gjersirë si kontraceptivët, ndryshimi hormonal mund të qoj në ndryshim të baktereve duke rritur kështu rezikun për zhvillimin e infekcioneve urinare. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!